Bora dhe Donaldi po sjellin një film bashk. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Ndoshta Bora me Donaldi nuk do të rikthehen ndonjëherë si çift bashk, por nuk mund të themi të njëjtën gjë për bashkëpunimet mes tyre. Me shumë ngjash, shumë shpejt Borën dhe Donaldin do i shohim bashk në një film. Në filmin e kësaj jave, Bora publikoi një video krah regjisorit Areon Bubullima dhe megjithëse asnjëri nuk përmendi ndonjë film, pamje të dyshes në Vjen, vend ku aktualisht jeton regjisori, janë mjaftueshëm sa për të marrë me mend se çfarë mund të jetë duke ndodhur. Burime pranë Abel Pikal bën me dije se regjisori Bubullima kishte në plan të realizojë në një film ku do të luanin binjakët veshaj. Rreth papritur shohim edhe Borën me të. Për aq kohë sa regjizori zgjedh të mbajë sekrete projektet e tij, një lajm i tillë mbetet vetëm në kuadër aludimi, por pjesëmarrja e Borës dhe Donaldit në një film do të ishte surprizë për publikun, pas gjithë ngjarjeve të ndodhura kohët e fundit mes ish çiftit. Falenderojmë për mbështetjen Mani Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend. Dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.